Energjia elektrike kanë zjerë praktikisht në mes të rrugës një familje, nga fshati Gjavzota i komunës Rashbullit në Durrës. Luhatit e tensionit kanë shkaktuar një shkëndijë elektrike, e cila ka sjellë më pas zjarrin, që ka djegur plotësisht një stall baktish, e cila ndodhi në fshatin Pjeshk, në të njëjtën zonë. Dëmi ekonomik i shkaktuar është shumë i madh. Krahas stallës, viktime e zjarrit kanë rënë të gjitha bagdit, 6 krer lop, 4 viça, 1 dhi dhe rreth 100 pula. Për më tepër, është djegur e gjithë baza ushqimore e grumbulluar në atë stall. Zjarri ka rënë rreth orës 1:30 minuta pas mesnatë, e askush nuk ka qenë në gjendje ta ndalojë atë apo të ndërhyjë për të shpëtuar ndonjë gjë. Pronari i stallës në atë kohë gjendej në shtëpi, e kur lajmi ka mbërritur tek ai, gjithçka kishte marrë fund. Burimet zyrtare policore në Durrës kanë bërë të ditur se shkaku i zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike. Ngjarja është kategorizuar si aksidentale, por në gjithë këtë histori i humbur ka dalë pikërisht personi që ka më pak faj. Ditët e fundit kanë shënuar ndërprerje të shpeshta të energjisë elektrike si dhe luhatit të tensionit, të cilat shpesh janë bërë burim për shpërthim zjarri. Në rastin më të mirë, një neglizhencë e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike kanë nxjerrë familjen nga Gjavzotaj në mes të katër rrugëve. I gjithmundi, djersa dhe puna e një fermeri është bërë shkrumbehi në kuptimin e vërtetë të fjalës. E gjasat janë që operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike të mos mbajë përgjegjësi për të tilla raste. Të paktën moralisht, është e pafalshme që shërbimi që ofron operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike të jetë në një nivel që t'i prish pronën e të ardhmen një njeriu që nuk ja kishte borxhat.